Në kuadër të masave të marra kundër COVID-19, ndërmarrja e usjellës kanalizimi të Durrës njofton abonentët se nga dita e nesërme, datë 24/3, arkat ku mund të paguhen faturat e ujit dhe shërbimi klientit do të funksionojnë çdo ditë në orarin 7 deri në 13. UKD do të punojë nga dita e nesërme dhe në vazhdim me këtë orar të reduktuar, ndërkohë që dhe stafi do të jetë i reduktuar dhe i alternuar. Usjellës kanalizimi Durrës sugjeron që klientët të drejtohen për të paguar faturat online me anë të aplikacionave të bankave ose nëpërmjet degëve të postës shqiptare, MoneyGram, Western Union e të tjerë. Sqarojmë se për pagesat nëpërmjet kësaj rruge nuk është e nevojshme për të pagjësuar me faturën, pasi ajo gjendet në rubrikën Self Care në faqen e webit. Për ata qytetarë që nuk kanë mundësi për të paguar faturat në këtë rrugë, UKD orienton se duhet të mbajnë maska dhe distancë prej rreth 1 metër kur paraqiten para punonjësve të arkave. E njëjta gjë vlen edhe personën e shijakut.